Ka pasionuar vipas librit në Durrës, i shtuar edhe një botim i ri. Ai titullohet mbi dallgët e jetës dhe ka për autor Zyhni Beqiraj, Qendra Kulturore Aleksandër Mojsiu, Biblioteka Publike në Durrës, Klubi i Shkrimtarve dhe Artistëve dhe Botimet Jozef realizuan mbrëmjen e djeshme për urimin e këtij botimi të ri. Miq të autorit, familjar, dashamirës të librit, drejtues institucionesh të artit dhe kulturës e të tjerë u bën bashk në mbrëmjen festive organizuar në hallin kryesor të Qendrës së Kulturës. Në aktivitet u diskutua rreth vlerave artistike të krimtarisë së Beqiraj dhe librit të tij të ri. Njerëz të letrave në Durrës folën për autorin duke vlerësuar krimtarinë artistike. Beqiraj nuk njihet vetëm për vargjet, ai ka kompozuar edhe këngë. Beqiraj lindi në Durrës më 14 prill të vitit 1926 në një familje qytetare me origjinë nga Ulqini. Arsimi fillor dhe të mesëm e kreu në qytetin e lindjes. Ndjek studimet universitare në Universitetin e Tiranës, Fakulteti Shkencave të Natyrës, Dega Fizik, të cilin e përfundoi në vitin 1969. Punon si mësues në Kukës dhe Kavaj. Për shumë vite ka drejtuar shkollën e mesme artistike Jani Kukuzeli, shkollat e mesme Hasan Koçi, Olsi Lasko, si dhe shkollën industriale 23 nëndori, drejtues i arsimit dhe kulturës në Durrës. Autori sjell librin e tij më të ri. Ka kompozuar mbi 90 këngë, ka realizuar 5 albume muzikore, gjithashtu ka botuar Palli për Ulqinin në këngë, Matura 1964, Dashuri dhe Mall mbi Pentagram për Ulqinin dhe Ulqinakët. Për të gjitha kontributet e dhëna ai mban titullin ai Frashëri si dhe titullin e lartë deri qytetit të Durrësit dhe qytetar deri i Ulqinit.